dhe mirë se vini në Big Square. Sa të bukur a jeni bërë sot, mi goca, si voglushe të vërteta. Ja, ja. Faleminderit gjatë që regjizori që e vendose këtë këngë për neve, sot. Ja dhe voglushe 25 vjeçar. Se sot, doktor, më shumë gëzoja unë se sa djali im që është vetëm 4 vjetë që ta dishti. Se kam fes, doktor, kemi një qershorin. Është fesa e fëmijëve sot, gëzojmë fëmijët, gëzojmë dhe ne. Dalim dada. Do të flasim pak më vonë për fesën e fëmijëve. Tani do të hymë në rrjedhën e natyrshme të emisionit. Le të rrjedhë. Natyrës t'i thonë atë ullukum. Gazeta Rilindja Demokratike o njërë për hajër kishte një titull të jetë interesant, doktor. Na zohë. New York Times për inkriminimet e Ramës. Jehona inkriminimit e Ramës dhe pushtetit të tij ZV në mediat më prestigjioze sot në botë, për të cilat është lajm se si një kriminal bëhet kryetar bashkie. Se ka folur vetë New York Timesi. Hë, qa kemë, doktor? Mbaj për letër higjenike ato, sepse. Mbaj për letër higjenike ato. Por, noni? E ka pas për New York Timesin. Pra e një përsel, ta një thot prestigjose. Si ishte kjo, avant, lutem se... Ma, se qëpata... Mbaj për letër higjenike ato. Jo se... Nuk më bëjmë pun, ta provoj doktori më mirë. Shtote, doktor. Po si New York Times i gazeta më prestigjioze. E kam thënë gjithmonë, doktor, që jo ti ta punon, se hasmi të vret që ta dishti. E di pse, ja, Rilindja Demokratike, ju të Rilindjes Demokratike, nuk e diri që ka thënë. A i madhe fare, ha? Si na i qua kini prestigjioze sot? E dhe në Veroqa nuk i thoshtë të letër higjenike, New York Times. Po ndoshta nuk e njitë letër higjenike në Veroqa tani, se kanë qenë të tjera kohë. Po kishte të tjera mjete alternative, doktor. Si mistria, që kici, azma. Ky është një gabim i pafalë që mirë i Lindjes Demokratike, që na e qua ka dhe prestigjose New York Timesin. Se nuk është? Prit, gazeta tema kishte një titull që... Mua më bërë shumë për shtypje, nda e ledzova të gjithë editorialin e Andi Bushati, doktor. E fi, kemene më më vredu gjithë mu? Jo, do ledzoj vetëm titullin, e kishtë të pruar ca Andi Bushati, por, në për të kishtë një farë të drejte. Nuk shkojt në Europian me shpatën e Skënderbeut, thot Bushati. Ose me palën e Skënderbeut. Shtë të treguar ca jashpër. Por, ti e di, doktor, po ku mërvesh ti nga futbolim, o ti s'mërvesh... Ma e sa mërvesh, po, ideja është... Që ide ka që me palë me Skënderbeut, me shpatën? Shpatën e Skënderbeut, e diti që... Komtarja jo në futbolit është në Austri, apo nuk e di? A, mirë, ja e shet digital, bë? E diti që bëjmë lidhje direkte dyre në ditëve, se si... Dyre në ditë e shumë, madhje dhe një stroj. E di që janë përzjedur dhe lojtara që do të marim pjesë? E di e dhe këto. E diti që Debjazi i ka quar të Muzeu i Arteve në Vjenë në Qunat e Kombëtares? Nuk e diti këto. Dhe e diti për qa i ka quar që të shojnë armët dhe për krenarën eroj ton kombëtar. Kush është eroj unë kombëtar, mi goca? Skënderbeu! Skënderbeu, a me Skënderbeu! Kloj një patë droj, goca, Skënderbeu! Kapërio, be! Të shojmë qunat e kombëtares në Muzeun e Arteve në Vjenë, se si u shprejën ata, se si u frymzuan ata nga eroi ynë kombëtar, nga përkrenarja e ti, nga shpata e ti. Një sekund, kam vajtë për futbol dhe apo që? Kam vajtë edhe për takuar një shokun ti, po ndiqe prej, ndiqe. Ma pra më dhe. Për krenarja shërbende për të mbrojtur kokën, por ishte edhe një simbol për të treguar se ai që e mbante ishte një drejtues. Ne kemi nevoj për këtë simbol, por edhe për këtë shpatë, për të mbrojtur nga ata që në Europë janë do të kërkojnë të na mundin. Unë kam orë të marrë veshtë. Si do të përfundojnë betejën ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog.
Por, ti do ta mundësh. Ne duhet të luftojmë dhe të marrim shembull nga Skënderbeu, i cili mendonte se të bashkuar mund të bëjmë gjëra të mëdha. Se edhe Gjergj Kastriot të Skënderbeu ku një luftetar shumë i madhë, të edhim ke shqiptartë, dhe ku jena ku në dvogël, normal që prejnë tonë në kanë mësu. Unë nuk du më shrirë për i te, hajtë pra më fa! Është një moment mjaft i bukur, duke qenë se jemi pranë shpatës heroj tonë kombëtar dhe kjo na motivon më shumë dhe na bën që të ndjehemi krenar për atë çka kemi bërë në gjatë historisë dhe atë çka kemi arritur edhe ne me anë të futbollit. A don ti luftosh turqit? Duh. Kështu që ti i përket o djallosh Shqipnisë. Djemi dhe me fatë lozim edhe në Francë, si se luftovi Skënderbeu. Është shumë emocionuse, unë kam edhe tatuazh Skënderbeu edhe shumë emocionuse. Me të vërtet kjo ditë, do të metet njëtë si dita, moa e shenjë. Emocioni madhe, është hero kombëtar, është na frymëzon edhe kënaqësi që jemi këtu. Me kongë e bërë dhe lecoj në shtarët! Patriotizmi duhet, ne do t'i shiojmë të gjitha ndeshjet. Do t'a mundim edhe Rumaninë, edhe Zvicrën, edhe Francë. Do shkojmë, larkë do shkojmë, po jo me shpat, me top, me këmp, doktor. Shkoni në Francë për të shijuar dhe për çfarë të shkojnë tjetë, edhe për të luajtur. Kanë me parë një gotë, po qirë, po qirë, po qirë. A shumë të do fitoj me këte, ko po shkojmë në Europjare, pas këtë morën e të pas të jetë? Po, sigur, a do një të vini në Skedin, se e kapë me Skedinën e mua, doktor. Me ty? Të shkojmë në Francë për të kënaqur, se për të fituar, ndoshta edhe ha debat, publicitet. Publicitet.